Mirë se erdhët, njerëz, po vazhdojna me Fashion Upgrader. Sot është video e dytë edhe sot e nxona Menzin, ka ardhur me lu me Kakamelian, e i thash hajde, hajde pak me mu për hina, për provojmë fotin këtë faqe, se zakonisht e dini çfarë foti ma sjell kë. Mos harroni përmes linkut që ja vlon në description Discordit, atje mëni me gjetë edhe linkun i cili ju shën te kjo faqe, edhe kodi paketa ju jep 5% bonus që shpesheni këtu poshtë. Une për momentin i kam 20.000 pikë këto që janë, këto e kanë dikon vleftën 200, 201 euro që është diçka. Edhe me to, fillimisht kena me shku me ble skin. Dhe në vitin e kalu me i kom fitu 3 skina, e më dolë me një fitim të letë, e tash po du me provu prap me fitu diçka të fort, po shkojna që 3500. Okej, shkojna e morëm qëto për shembull, ko ka e mirë. E blejmë Në që do të më bo? Tash tregaj në tash veç ta lypi menimin, po blejna edhe ma shumë po blejna, 3500 tjera, skina. Shkojna Presim papën për Facebook. Këto është krejt faqe, është veç upgrade, man. Kur gjë s'ko tjetër. Se harrova Vesa? edhe me ta spjegu. Këto veç upgrade ko. Krejt faqe as menu tjera, as kur gjë s'ko. Okej. Shkojna. Edhe me shtu 9000 po du me ble edhe 2 4500, veç pak 4500 pikëve. Shkojna e morëm qëto, edhe qëto dyja. A na dalim? Po, na dalim për pak. Kejt qëta skina që i kena janë ofër vleftës 200 euro total. Tash, unë po du bëj qëtyme me shku dy fish. Masi që unë pa dhim, do me thonë, e kam balancin prej faqës, pa dhim, me dhim të është, se nëse hupi s'fitoj sen, po nëse fitoj, paktën le të rrezikoj me fitu mirë, shkojna, po rrezikojna fuqishëm. Jo me qëto, po shkojna me qëto. Edhe mez, na pej qëtojna 3500, provojna me bo 6000. Jo, Drejtën. Jo, Po. jo, qëta e jekum, se i kom post numrin nga bëmane. Tash, prej Drejtën. 3500, shkojna që qëta si movin, përqindja e 60, bile më në me shku dhe ma shumë, le të vjen përqindja deri në 40, dikon. Shkojna me 7000, 7500 bëj fix. Hajde qëta, 51%, a 5 përqindja është, më në me dhe ma shumë. 7500 bëj? Ja, pret. Ka dole tash, të upgrade-in e bëjmë kësmet, bëdu me fitu skin të furt. Qëtash po më pëlqen? Hajde. Pistole Deagle të kushe për thik të kushe. A je të i besu, a si je të i besu? A po dan më në me rrit pak përqindjen për mes tona? Ah, yes, s'kam qef kështu. Ki qef. Okej, nëse jena gati shkojna, bro. Hajde. Tarararam. A veç një pozitë është, a? Pam, veç një pozit. E kapëm da gat? Nalo, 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 E, GG. apo, GG. Kjo fitore është shumë e rëndësishme. Ta shkojna ashtu. Hajde. Shkojna kësaj here ma but. Kësaj here shkojna 7500 që shta. Ti zgjall ma shtë një skin, se unë që të menej që e foti. Skinin që pe zgjedh, do të me zgjedh një mirë. Qëto nër qit emerald që është? Emerald. Qa thikën? Aha, qëto, stain. Qa një qa ato? Mirë, e kena që thik, e kena 48.31 Shaj. përqindjen. Nëse gjithë shka gati, atëherë shkojmë. Hajde. Please. Ka mundësi? U kap, u kap, u kap, u kap, u kap. Oh, po, GG. Dy lëvizje Hey. dy fitore. Kush do me hinë kësi faqe, thërrën ju shes fat në kese. Okej, mire që tash i Është kena një mirë, fitim a? dikun nga 80 euro besoj jena fitim. Opa, Okej. që të. Tash që të po du me Deri sa rrit. të thikat e këqija bre, ja, ja, sa të thikat e këqija, se s'po më pëlqejnë. Ma vonë, ma vonë. Të këqija janë mi po, po vleftën e kanë. unë Ja, po- ç'të dyja, Ç'të dyja ta? Na, s'më pëlqejnë, Ah. se heq, fal, mu më jep dikush i shes për hacker. Okej, shkojna pej ka... Shkojna rrezikimi ma. Kësaj here 12.000 bëje, 12.000, 12.000. 12 po shumë au përqindje. Hajde, Bana bre bre, të 12, 12.000. shtene që do të kaltërtën. Çto? Po. Përqindja nuk është. Shtoj me edhe dit- që aty 400, shtoj edhe që aty 400 që i kim balancë. Hajde. Dhe pse s'kam Ka qef, të shtot veç. S'kam Shoj. qef, më- Unë të ngaj, për deri sa të ka ecë dhe ishtar të mos më Shoj, të ecë apet, hajde. Më shoj se u të të fati. Mira, mira, Po, gjishi, po, la, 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 la. Ej, Gji, bre, gji. ej, ej, ej. Ej, çfarë foti. Ai bënëm 300 euro, ai bënëm. Veç një sekundë. Ta të shkojnë në tallava. A dolëm bres, po di gati si avle. Ja, A ja, di çka vesh luja edhe një edhe për rreth, çto apo të fundën, tirën. çto, të lirën. Edhe i kënaqën jam unë. 7 lirën luje me 5000, jo. 6, sa pi bjen bre? 7000. 7000 e ngojna mendin se për disa në. Për qëta e marrë, valla kur të nxo e marrë, veç kohën e fundit s'po To ko. fundit. S'po ko Qa, ku me qa orë. to? Jo se Blue Steel. A di pse jam tu u vonu me prek diçka. Se e vrejta shafula, po ti se vrejte shafula. Ja, Allah e vrejta, po thash, aj. Po thoj, s'ke pse më komenoj, ke. S'ja me Po, kuptoni po, qa që fjala. Shikus nëse A, jo qa shme. kuptojnë këta. A, dhekra që janë këta, Qa të dhekra. përtash ku të nxo e marrë ke fjala. Shkojna mirë, përqindja është e madhe sa dush. Apo da me qëtë përqindje, se me vitu dhe qëto ish bo film. Allah, rrete bre dhe pak, bëje 7, 7, 14.000, del ku del. Fitem je. 7700? 14.000 më shoj. A 14.000? Po jo, që të 3500 e kena. 7000 Po ke be kja. di, po du që ato po 14.000. Jo, më shfarë s'më nën. Kush më rësë preke sa ja edhe një manej, sa Tiger Toothin. 25%, Me kopë edhe 7 e provë. më shoj. O zë dojna me kopë. Shuj. O, iko. A A Ja, vësha të prum, shumë lepo. Na jap tash një case, hajde që apo na kthen diçka. Hajde thik, a ka thik të? Si ka? Oh, 600. Pa 600 nuk ka shumë. Se s'ki Po. faj edhe ti të duket që është shumë për sa. Hajde pe ishtojna e bëjna 1200 një herë. Tap. Easy, shkojna. Kopët as ke. Ja kopët. GG, Ja, s'kopët. Kopët. Tash që Kopët, të bëjna shpejt e kthejna që ato ku ka 3500. Edhe shkon felem të kisha këty, edhe që mundësia shumë e mirë. Diglën e fillimit. Hajde, Jo, 35. shumë, qa ko 35% sa keq. A, hajde, u kap. Jo. Aj, Sa jeve fitim? jena me fitim, po, edhe shto lakmova mos me hup. Kështu e Apo do me fitu? Hajde që na jap diçka, një 2000 diçka më bën apo jap diçka film. Da, shumë da, 35.000. A? shumë da, të shesëm krejt po duas me po. A, Tash 35. jena në total me. Okej. kena 12.000 fitim, a? 12.000 coins. Që i bjen 120 euro, sa i bjen? Qashtu. Okej, unë s'kisha rreziku ma shumë për sot, se ju tregova që pa mirë me fitu shta pak se sa me hup krejt. Edhe, qa më i thonë juve e keni në Discord. Po thot 100% mundësi. Me lu me çdo, me kanë Për e, shoj, po, shoj. Glitch, para më mi lu çdo veç të zënë për 50.000. A kom bo 50.000 mirë? S'pas ka 50, jo pas ka. Jo, po, hajt pra Okej. keni anën. 65% shansa. Shtoj edhe që ato 35 që i ki. Edhe çdo, a, shumë dikën. Shoj. Shoj. Jo, Shoj. çka është të thonë, e keni linkun që ju çon Discord, prej atje e keni edhe linkun e faqes, edhe e keni normal, veç pe dini kodin paketa. Ma shumë s'po rrezikaj, po du me kop diçka fitim, se sa me hup, po na njënën prej video në vazhdim kena me rreziku edhe me shifër të madhe. Qështu sikur që i kena nëse mundem, kena me hi. Fuqishëm, do më thonë me. Në dhej jo, në mos anin. Okej, kaq ka video, shihemi në radhë, so tëng tëng. Tung tung.